Gjatë kësaj kohe që po mbahen këto seanca, duke rrëfyer e dëgjuar dëshmit për rastin të Banjskës. Sidomos këto ditë e fundit, kam qenë dhe jam thellësisht dhe shpirtnisht i lënduar. Mendoj që edhe kolegët tjerë, edhe të afërmit e familjes Safrimit, edhe mbar opinioni, kanë një ndjenjë të veçantë. Gjithashtu, mos ta harroj dhe familjen e Afrimit, bashkëshortes dhe fëmijët. Paramendojeni si e ndjejnë veten ata sot. Këto ditë, duke na dëgjuar neve, duke rrëfyer për rastin. Dhe fëmijët e Rështerit, duke dëgjuar për prindin e tyre, me siguri e përjetojnë rand, mungesën e prindit. Por ata tashmë janë rritur dhe e kuptojnë, edhe pse me dhimbje të madhe, me mërzi të madhe, dhe në vazhdim ata do të mburren dhe të jenë krenar për babajnë e tyre dhe veprën e tij që ka bërë. Prandaj në fund desha të them lavdi e përjetshme Rështerit Afrim Bunjaku, tani më heroi i Kosovës. Diku rreth orës 2:40, 2:35-40 atu, Rështeri Ndjeri Afrimi na ka njoftuar se do të përgatitemi dhe të shkojmë në fshatin Banjsk, ku kishte informat se një njësit që kishte në vend ngjarjes, një NSH apo kanë njoftuar që është bllokuar rruga Ura hyrëse për në fshat nga 2 kamion dhe jemi nisur drejtim të fshatit Banjsk. Me 2 automjete, rrugës për në fshatin Banjsk nga rruga magjistrale, është fshati Joshevik dhe rreth 1 kilometër ose diçka më pak para se me arrit të vendi ngjarjes, e kemi hasur një automjet që ka lëviz ngadalë dhe na është dukur i dyshimt, ku e kemi ndaluar, e kemi legjitimuar një person dhe kemi marrë dhonat, e kemi kontrolluar në detale, kemi bërë verifikime në bazë, ishte person që nuk kërkoi, derisa kemi bërë kontrollimin e personit dhe automjetit në fjalë, aty ka arrit dhe njësiti trafikut, të përbërë për 2 zyrtarëve, Avni Shala dhe Halim Behramaj. Pasi që personit i ndaluar nuk kërkoi, e kemi liruar, i kemi marrë dhonat, është gjetër në ulsen e pasagjerit një antenë e Motorola, radiolidhës Motorolës, dhe kemi filluar të pozicionohemi dhe ende pa u pozicionuar mirë, ka shpërthyer një detonim i fuqishëm
Dhe nga i detonim, aq i fuqishëm më duket se jam ngritur nga toka. Dhe normal na ka humbë balancimi. Por shpejt e kemi marrë veten dhe me njëherë kanë filluar të shtënat të parreshtura, rafale të ndryshme, të pandërprera, të llojeve dhe kalibrave të ndryshëm. Kam vrejtur shkëndijat e zjarrit nga persona që drejtonin çështinin e ne. Me armë në dorë, me uniformë që gjasonin në uniformë ushtarake, nuk mund të them ngjyrën pasi që ishte terë natë, disa me kapela dhe me maska, nga shumë pozicione. Mund të identifikoj 20, 25 apo 30. Nga afërsia, maton lumit, të cilët çdo herë pa ndërprerje kanë shtënë ne. Kam kërkuar shërbime mjekësore në policinë e Kosovës dhe kam pas terapi psikologjike dhe psikiatrike, seanca të shumta me psikolog dhe psikiatër. Dhe pas ekzaminimeve të bëra nga mjekët dhe raportet e tyre, unë kam pasur trauma dhe gjithashtu kam pasur pengesa me të dëgjuar. Dhe këtë e vreja më së shumti kur gruaja dhe fëmijët më kërkonin diçka. Shpesh herë vajza më thoshte, babis, po dëgjon, çka është? Nuk ua kam treguar në detale fëmijëve. Dhe pas kontrollave që kam bërë dhe ekzaminimeve mjekësore, unë sipas mjekëve kam humbur dëgjimin rreth 30%. Kemi qenë në mes të dy zjarreve, sepse në ato momente kur të shtënat ishin të pandërprera, të rrezikshme, kemi pasur parasysh edhe banorët e fshatit, që në atë kohë të natës si e kanë përjetuar ata. Edhe ka qenë vështirë të marrim në shenjë personat sulmues, duke u friksuar që mos po dëmtojmë ndonjë qytetar banor të fshatit, të cilët në atë kohë kanë mundur të dalin në dritare, në balkone, për të parë se çfarë po ngjet. Prandaj, ne jemi kanë të kujdesshëm, edhe në atë gjendje të rëndë. Jemi munduar që ta menaxhojmë situatën. Dhe kjo është dëshmia më e mirë që askush nga banorët e fshatit nuk ka pësuar dëmtim as në pronë, as fizikisht. Ndërsa ata që na sulmuan, atyre u dha përgjigjen e merituar.